Po, me qenë se ky projekt mund ta quaj që është i jashtëzakonshëm dhe kam punuar për ndërt festës pavarësisë Shqipërisë, kam përgatitur gjithse 120.000 pjesë letre të palosura me artin origami, ku secila pjesë ka pasur 10 palosje. Punimi ka qenë jashtëzakonisht i vështirë sepse është dashur precizitet në punë, është dashur mund sakrificë, mirë po ja dolem ta finalizojmë. Është një projekt gigant, mbi 1300 metra katror, dhe më thonë projekti më i madhë në botë, ku presim të certifikohet nga Gvinisi. Po, Arnora, shikoj që është ekspozuar në një salë, bëhet fjalë për një salë sporti, aty është punuar ky flamur? Po, ne pjesë të letres kemi bërë me nxënësit një muaj më parë, ndërsa pjesën tjetër të punës e kemi bërë për 3 ditë në sallë, do më thonë fillimisht kemi bërë matjet, pastaj vendosjen e copëzave, siç po shihet, dhe për 3 ditë kemi bërë përfundimin komplet të flamurit. Fillimisht kam punuar shqiponjen me disa të rinj, cilët me kanë ndihmuar jashtëzakonisht për arsye se kam pas frikë që nxënësit e tjerë të angazhojnë, më qenë se ky flamur ka qenë jashtëzakonisht i vështirë për të punuar. Mirë po ja dola. Arnora, na flit pak për transportin e këtij flamuri të krijuar me copëza letre. Ku do të ekspozohet ai mbas festave të këtyre ditëve? E me qenë se kjo është një punë që vendoset me copëza letre dhe është e pamundur të bëhen levizje të ndryshme, nuk mund të bartet, vetëm se të mblidhen copëzat një nga një dhe të vendosen në një vend tjetër, ka qenë shumë e vështirë të gjinden salat e tila me dimenziona është të mdhaja, e vetëmja salë që i ka plëcuar të gjitha kushtet ka qenë kjo salë në Skënderaj, mirë po ndoshta ndonjëherë tjetër do të shikoj ta vendosi edhe në Shqipëri, pse jo, dhe sepse planet kanë qenë me u realizu këtë projekt në Shqipëri, mirë po. Po, pa tjetër, mirë po, Ministria Kulturës në Shqipëri, kur kam bërë aplikimet, kanë thënë që tashmë jam mbyllur mbështetjet nga Ministria Kulturës dhe nuk kam gjetë mbështetje atje. Arnora, doja do të pyesja, si funksionojnë procedurat për të aplikuar në Guinness? Tashmë je 3 herë fituese rekordmene, si janë procedurat për të ekspozuar flamurin shqiptar? Cilat janë mënyrat që do të ndjekësh? Fillimisht kam bërë, do më thonë, propozimin se unë dëshiroj të marrë pjesën me një flamur gjigant dhe kam dhënë si ide tek zyrtarët e Gvinisit. Pastaj kam paraqitur edhe pjesën e letrës ku është me 10 palosje. Zyrtarët e kanë vlerësuar dhe kanë pranuar që, si ide. Pastaj kanë thënë që mund është vazhdosh me procedurat tjera në mënyrë që në qoftë se arrin me finalizu me sukses. Gvinisi merë gjitha provat, merë gjitha dëshmit vedot, edhe pse ditën finale kam pasë edhe menagerin dajen tim nga Londra që ka ardhë pikrisht për këtë ditë, ku jam bërë edhe matjet finale, pastaj ata i bëjnë verifikimet, vlerësimet dhe brenda javën na njoftojnë për çmimin final se është edhe rekord botëror. Arnora, jam kurios të di, a ka një rekord të thyrë përsa i përket krimit të një flamurin botë dhe kush e mban atë? Më herët ka qenë një flamur që e ka mbajtë Mongolia, mirë po pastaj e ka marrën atë rekord me flamurin e Kosovës, ndërsa tani më i radhitet flamuri Kosovës dhe i Shqipërisë si rekordet më të mdoja, dhe flamuri shqiptar i te i kalon gjithë flamurit të tjerë. Pra, je sigur që do të fitojmë, nuk kemi konkurenti në këtë pikë, apo jo? Po shpresoj shumë se puna është kryer me shumë përkushtim, nuk kam dyshime në këtë pikë. Me shumë përkushtim edhe madhëmendje edhe me shumë dashuri, siç e the edhe pak më parë, me ndihmën edhe të nxënësve të medreses, po unë doja të pyesja, nëse mundesh sigurisht, sa ka zgjatur procesi i krijimit të këtij flamuri dhe sa ka kushtuar ai?